Ja pra unë Mameta Dijaj, pas dy jave që këmë posë masajat nga Mameta Meraviti, në falenderoj shumë, jem një shumë smut për para, tash nuk kam asë një problem, asë nuk më domen bujt, asë shpina, asë durët, asë kryt, asë punë nuk kam dhimbje, në falenderoj shumë që me durët e një mazike arribit më shëraj, që nuk kam lonë mjek, asë kam lonë në spital bashkuar, edhe këmë posë gjithë më probleme, tash nuk kam asë një problem, ju kësha këshilu të gjithëve. Një kisha këshillu të gjithëve që nëse keni ndonjë problem dhimbje në përdur, krah, kudo që keni.